Minoriteti etnik Maqedonas në Shqipëri shpreh shqetësimin për reformën e re administrativo-territoriale që pritet miratohet në kuvend. Vasil Sterjovski, sekretari përgjithshëm i Partisë Aleanca Maqedonase për Integrim, shprehet se kjo reformë do të asimilojë njësitë vendore ku është pozicionuar ky komunitet, i cili sipas tij vazhdon të jetë i diskriminuar. Nëse bëhet kjo reformë territoriale, është frika e asimilimit dhe preket direkt të drejtat e komunitetit Maqedonas. Ne konkretisht në Republikën e Shqipërisë jemi të njohur zyrtarisht vetëm në komunën e Pustecit. Dhe këtu kemi të drejta si përdorimin e gjuhës maqedonase, për përdorimin e simboleve dhe në qoftë se bëhet kjo ndarje territoriale pa më pyetur neve, pa pyetur komunitetin dhe të bashkohet, domethënë këtu vjen frika e asimilimit. Kjo është gritur një grup punë pranë prefekturës, po në atë grup të punës nuk ka asnjë përfaqësues të komunitetit maqedonas. Në qarkun e Korçës ka një komunë që është 100% e banuar nga komuniteti maqedonas, që është komuna e Pustecit. Të paktën kryetari i kësaj komune duhet të ishte pjesë e komunitetit e këtij grupi të punës. Sterjovski gjithashtu shtoi se nuk do të pranohet që me ndarjen e re të respektojnë të dhënat që dolën me censusin e vitit 2011. Nëse do të përdoren këto, do të jetë shkelje e rëndë sepse pakicat në Shqipëri nuk e ka njohur censusin, qoftë ai maqedonas, por edhe ai grek.